Smet ju përgëzoj edhe një fitore tjetër me një lojë të mirë, gola spektakular dhe apajtoni që ndoshta ka qenë në ndesha më mirë e këti edicionin përgjësi, sepse sidomos pjesë në pjesë në parë nuk bërë dhe mend të kemë parë adhuruset e futbolit tonë 5, gola, një penalti e uqër, një shpyl dhe shumë rastet të tjera shënimi. Na kemi dalë këtu me lujtë Stadion Prishtinës edhe i falemderojmë edhe do t'i falemderojmë gjithë klubit Prishtinës për mundësinë që na ka dhënë që të këtë fushë, për arsye që ta promovojmë futbolin dhe ta qojmë futbolin për para. Ishin dy skuadra që luin për mendimin tim futbolin më të bukur ligë Kosovës, edhe shumë kollaj ka mund të thejet ndeshja edhe në favor të Trepçës, të thenon. Mirë, po na, ashtu si e mendum, e goditëm kundërshtarin ato pozicionin, ku na mendum se duhet, edhe ashtu na dolin, pjesën e parë ishi ma konkret, ndërsa Trepçat të thenon e huqi penaltin, po ta këshën dhonë penaltin, ishte thyn ndeshja ndryshe, si do që tjetë ishte një pjesë e parë, sepse pjesën e dytë në u detyrum se taktikisht bëjmë pak ma dvendosën pak ma mirë, pjesë e parë ishte një pjesë ma e mira e futbolit Kosovës që unë kam ponë dhe herë. Ma thonë, kjo ndeshe me të vërtet do të ritransmetohet në Super Sport, ata që se kam për cilë, le ta shohin, sepse ishte një ndeshe që sigur me qenë Liga Anglisë, edhe selektori kishë me qenë mirë, këtu me kishë me qenë tribuna, dhe po asa janë pregaditën, asë janë pregaditën futbolistat e Ligës Kosovës. Isme zhënua të një fiturë, këndë një rivali direkt për titull të kampionë, do shta pak Trepçe 89 të shkoj një hapë mbrapa, po vazhdo një rukëtimin me këtë skuadrë që keni, por po bje në sy që edhe bankën e keni tash pak më të pasës, sepse pikështë me një fillim gullarëzivi, cilë në pjesën vjeshtori ishë standart, u inkuadrua, thesh në i gullin e 4 për të përbjullë gjithë shka në këtë ndeshë. Fillim Gurazio nuk është lojtari bankës, mirë po për momentin ponim pak lodhje dhe ka një lodhje dhe ka vendos me pushu, sepse gjithë lojtarët e tonë gjithë jenë kompetitive dhe gjithë lojtarët jenë ata që do të bëjmë edhe rotacion, formacion po të parë. Dhe me thonë mirë po unë preferoj që gjithë lojtarët që i kom në kuadrë gjithë të t'luin edhe se për atë punë edhe stërvisin edhe sakrifikojnë shumë, shtu që i aprastin. Për mua është primare t'luin gjithë lojtarët, jo primare që të arrinë dhe një rezultat me primarës që qesi futbolista të rrisi, pa Colli, si Mërgim Pefqeli, si të parim Islami, cili ka qenë fantastik që lojën e parë në drenis nuk ka lujt mirë, pas ta jashtu me dritën nuk ka qenë shumë element, sot regoj lojën e mirë, kjo është dhe tyra jo. Smet po pranëni gullë dhe pse po shënëni? Po lujën futbol ofanziv, kur kemi pranu me lujë Stadion Prishtinës, na e dim qëllimim se kemi arme lujt, kemi arme lujt futbol. Edhe jemi në prakt pranimit, duhet sa ma shumë të lujmë që edhe tifos të vinë shkallë të stadiumit, sepse me lojmë monotone nuk vinë njerëzit asme nga po. Na jemi një klub prej periferisë qytetit, që vetëm me lojnë atë mira, pretendojmë që ti mushim shkallë të stadiumit plot. Falinderit dhe smetë, suksesit. Falinderit shumë.